Barazimi kundër Tiranës në ndeshjen e fundit i ka dhënë një dozë optimizmi Skënderbeut që po kalon një sezon të vështirë. Kjo konfirmohet edhe nga trajneri Juliana Mata, që beson se skuadra e tij mund të bëjë mirë edhe në sfidën e nesërme kundër Teutës. Që ky do të ishte një sezon i vështirë për Skënderbeun, dihej që në fillim gjithçka konfirmohet në fundin e fazës së parë të Superligës, ku Korçarët renditen në vendin e 9 me vetëm 6 pikë. Barazimi në ndeshjen e së shtunës kundër Tiranës ktheu shpresat e skuadra Juliana Mataj, që e pret një tjetër sfidë vështirë si ajo kundër Teutës. Energjia në futboll nuk ndodh dhe kjo është shumë e rëndësishme për të kristalizuar në mendjet tona që duhet bësh maksimumin. Është një ndeshje tjetër, nuk është ndeshja e Tiranës kjo që vjen, është ndeshja e Teutës. Teuta është një skuadër shumë e fortë që do impenjimin maksimal për të marrë maksimumin e tij. Parashikimet në letër i japin pak kuota Skënderbeut, por Ahmataj beson se ekipi i tij mund të përballojë çdo sfidë. Besoj që kemi forca për të përballuar ndeshjen dhe për të marrë maksimumin në një ndeshje. Vetëm sakrifica në fushën e lojës duhet shtohet, sepse pa sakrificë në futboll nuk ka. Pra sa më shumë rritesh, aq më shumë kupton që futbolli është një sakrificë vetë. Trajneri i skuadrës korçare nuk pranoi zbuloj formacionin, por me shumë mundësi do të mbështetet e lojtarët që zbritën në fushë nga minuta e parë kundër Tiranës.